Luani në film është baba i Luizit, okej? Okay? Pyesim baban. Baba. Luan. Baba. Ja, baba i Gari. Po jo, mirë, mirë kanë shkuar. Sa fështyrë do napsh për atë Luanin tonë? Cilën se janë tre? Ha? Jo, për Luanin, për Luizin, po. Për Luizin. Po jo, fantastik. Unë nuk e kam njohë më herët, është i super i talentuar. Ne përgatiteshim, 2 ditë, 3 me Ylber, pa e vinte prej koncerte, prej Zvicrës dhe me të atë skenarin, pjesën e skenarit, e lezon të njëherë dhe në ozon të neve që kam bërë, dhe nështë i mahnishëm fantastik. Bravo, bravo, bravo. Shumë ka bërë për të A s'kone një me ontën? Po si vla a motër. Si? Si vla a motër, si maca me miun. Po? Tërkohën kishin zënka, kishin po këshu shkëndijat bukrat, lezeshme, okay. Pranushme edhe prej nesh. Po mirë, si vla e motër, po nga ata vlezit me motra që zihen për toka. Po pra. Po, për toka. Për toka. Ishte dhe pak gjendja që duhet krijonin para se të bënin një skenë të caktuar, krijonin pak gjendje me njëri tjetrin, pastaj qanin atë skenë. Po, po okay, ai ishte bukur që të punoje me Ortën sepse ju i tashmë jeni bërë motra. Apo jo. Po, ne motra në Brikolo. Po? Po pra, ju Brikolo. Po, u kënaqëm shumë në xhirime, kam kaluar shumë mirë me Ortën. Po, besoj dhe jashtë setit xhirimit je ke shumë shoqë Ortën. Po, po e kam shumë shoqë. Ju kam parë nga Instagrami që dilni, bëni, shkoni pini çaj. Po, qeshim shumë fakt, po. Shkojmë. Qeshni shumë? Pim çaj, po. Po e çuditshme se ti as qesh dot tani. Po bra. Ti, ë?